Lera e pronës me çmim tregu ose me marrëveshje. Certifikimi pronëve dhe i banesave. Lera e banesave sa do të jetë? Të bëhet në ngalimet e kërkuara dhe të bëhet në rrugë dysore që fshatit mos ndërpres komunikimin për në zona tjera. Lehet e ndërtimit për banesat që preken dhe akomodimi banorëve që preken nga shembe banesave. Pra 7 kërkesa janë komplet të realizueshme që nuk ka as ciklet. Se kanë pas 7 muaj kohë që ju kanë vënë në dispozicion gjithë materialet të gjithë instancave shtetërore. Dhe asnjë nuk është prononcuar deri sot. Thash i vetmi person që ka pranuar të ulet në negociata ka qenë vetëm drejtori i ipotekës. Të tjerët bëjnë të gjithë se hir. Të gjithë shohin se çfarë deri kur do na shkojë durimi neve për kërkesat tona të ligjshme. Unë nuk e kuptoj. Pra se si mund të neglizhoj shtetit deri në këtë mas, kundrejt tyre banorve, që po rruptohen, dhe po shkatrohen edhe fizikisht, po shkatrohen edhe materialisht, po shkatrohen dhe psikologikisht. Pra, imagino, një shtet që do të shofi tamam sirë me banorët e vetë. Ky është neglizhenca totale tyre, që nuk i japin asnjë lloj zgjidhje, pra kërkesave tona të ligjshme. Dhe vinë dhe kërkojnë, thotë, që ne duhet të tërhiqemi. Për çfarë arsye duhet të tërhiqemi ne? Nga kërkesat tona, se nuk po kërkojmë me pushtu as pronat e dikujt tjetri, nuk po kërkojmë as na bën gadaqela, sepse kohët e funit, siç ka dalë e publikume, thotë, u shpall me 11.000 metra katror, një kull prej 56 katësh në rrugën e Kavajës, ndoshta se keni marrë vesh, dhe e ndërto bashkëshortja e Gon Papullit. 56 kate kulla më lart në Tiranë. Pra, dhe këtu në fshatin ton, se shkatërohet një fshat i tërë, se shkatërohet një komunitet i tërë, se dalin në rrugë madhe me mira banor, këtu nuk do ta di njëri fare. Vetëm thotë duhet plotësohet dëshira e shtetit me oligarkët për të realizuar këtë vepër, se gjoja e quhet publike, faktikisht është private, sepse rruga 35 vjet do t'a shfrytëzoj privati, do të mori edhe pikën e funit të gjakut ton, që mund kena në trup, pastaj thot i ka lënë shtetit. Dhe unë nuk mund të di çfarë përgjegjësie ka i drejtori i ARSH-s, zoti Elvis Berberi, që dele thot, rruga nuk është kompetenca jona se nuk e realizo, thot ARSH-ja. Po kush do t'a marrë në dorëzim këtë rrugë më, mas 35 vjet, mas i t'ja ke qitë, që i thonë ujtë në zidhët barë firma, dhe do të kërë shvizuën në maksimum, do të unë nuk është përgjësia jona. Atëherë rrugën, përveç se autoritetin rrugorë shqiptarë, nuk ka drejt kusht të amorin ndërzim një vepër publike. Ai, i shmanget të gjithë përgjësis, do të thotë nuk realizohet nga instancët të shtetit. Por për të bo kontratë, Ministri e Infrastrukturës, ARSH-ja me firmen Gener 2, ditë me bo, se ato e bon kontratë, nuk e bom ne. Nga PPP, koncension, për 35 vjetë. Atëherë, ku t'ju murë mendimi nga banorët tu si që janë ligjet e shtetit tonë fuqi, atëherë, asë kërkujti. Thot, ta mamë që puna sa e shpresë, o që rosta vetë folë dhe vetë bulosë. Këto, vetë folin, vetë bulosin, vetë indajnë. Lokmat, ju thot, që keni drejtë thot për që gjohë, na duhi vetëm për votime. Për të netë në pushtet, për tjetër gjohë thot, dhe slogani o shumë i bukur, duhet hecim për para, mos të them kongë mrapa, se anisa është gremina atje, Shkobjerë thotë, se s'gjegjo, hecim për para. Por, shpreja e vjetër popullore thotë, unë gjithë sa më lartë, mos dalë që si herë mojë, se por e mojë du të bëjë shkurbet. Por, edhe djetë që ku e ke përfundimin për e nga maja, që që ajo për para ta menoj mirë, edhe zotë i kryeministër, se nuk ka më për para me ne. Ne do rrim këtu, në mes të rrugës, do kërkojmë drejtat tona legjitime, deri sa ndaplësohen kërkesat të cilat i kemi të gjitha kërkesa që i përmban ligji, nuk po shkelim as si ligj, po nuk po shkelim as i nën, pavarësisht se procedohemi, sa herë do qefi organet të policisë, na denoncojnë në kundërshtim me ligjet dhe detyrohet të vëjmë punë dhe zotërit e prokurorisë merren me dosjet tona dhe në fund fare del që ne s'kemi shkelë as i ligj, s'kemi shkelë as i nën, jemi konform gjithë rregullave dhe i del puni që nuk ka thot fillim për çdo penal për banorët e Bërzull, sepse unë kam me dokumenta të gjitha që firma dhe sot që ne
fillon muaj 8, është miratuar leja që me datën me festë me grave gjoje me 8 mars, por nuk është publikuar. Nuk ka dalë fetore zyrtare pra. Dhe ajo leje e datës 8 mars nuk është dalë me fetore zyrtare. Ti kush do që ta ketë një logjik shumë të cekët, mund të japi një shpjegim, si ka mundësi që 8 muaj nuk u bën pra vlera e pronës, as me marrveshje dhe as me çmim tregu. Nuk u doli vlera e banesave. Sa është vlera e banesave këtu? Në këtë zonë 8 muaj. Nuk u vendos dhe nuk u mlodh një KKT për të vendosur për lejet e ndërtimit të në banorëve që u prekën shtëpiat. Ku do të sistemoj? Ku do të akomodoj? Se tjetra. Pra, si do të shkojnë të banorë këtë tokat e veta që cilët ju pritën për gjysmë, pra nuk e jepë zgjidhje me nënkalime ose me rrugë dytësore. Me gjitha ta tash, ne kemi sot po mushën 4 vjetë nga tërmeti dhe akoma se në mjullë plak dhe tërmetit. Jo moti bjeri men për ne, që thot 8 muaj hecë, thot se të punë kanë. Po mos të harrojnë se kjo do tjetë me pasoje shumë të ronda për shtetin shqiptar, se këtu do të ketë. Unë e kam thonë ditë e parë do ketë viktim. Mos i duke që di, do ketë viktim kjo rrugë. Nuk do bëhet rruga si që kanë menu, të zotri që mund të kaloshin fare letë. Kjo rrugë do ketë viktim. Dash ta morin si den, nuk e kam për presion, po po ja themi që kjo rrugë do ketë gjak. Pa gjak nuk kalohet në njësinë administrative për tu. Sepse nuk majnë më nervat, po nësose durimi, heshtë e totale e shtetit në bo meve, që të kalohet në situata edhe më të mërshme. Kësia. Se po të ishte, që ky shtet ishte i prekupu për të në dhonë zgjidhje, ishte shumë e thjesht, ishin mbledh banorët, në njësi administrative, vinin përfaqësues të shtetit, përfaqësues të banorëve, dhe ishin mbyllë gjithë problematikat, rruga ishte bo, sot ishin të akomodu gjithë banorët në për banesa sociale, asim do të jetë zgjidhje shtetit me bonusjeraje, do kishin marë vlerën e pronave dhe sot mund ishin drejt përfundimit të banesave, se, po, amo, 8 muaj ditë lush me nervat e këtyre banorëve, është e pa falqme për shtetin tonë, për drejtuesit tonë, që na majnë nën tutel dhe nuk na japin asnjë lloj zgjidhje. Unë i bëj thirrje edhe një herë, për herë të fundit zotit kryeministër, zonjës Balluku, mos të merret me fushat, duke shku sa në Dibër, sa në Bultiz, sa në Burrel, si e delegume, drejtuese politik e qarkut Dibrës, por të vjeri të japi zgjidhje banorëve të Burdullit, se nuk e ka as pak të vështirë, se ka të gjitha drejtorit që meren drejt për drejt me qeshtjen e banorëve të Burdullit, i ka nën varësi. Zonja Balluku. Aq më tepër që ka dhe tagrin e zëvendës kryeministrës. Ju faleminderit medjeve. Po të që të përmledhi ditë shka të vogël, në është ta si tip poezije, po i shkon e në përfije. O Burdhu, këtu je dhe këtu ngeli, nuk është larg nga Surreli. Do të ashtrojmë rrugën me stik pambuku, hajde zonja Balluku. Por me pas është do të bujësia, na u dojtë goja për qumë është dhije. Pa hajde shifni që pëhek popë të shkret. Nuk është rrenë, për është në vërtet. Faleminderit. Tere, është kjo vazhdimësia e protestës Burdhullës. Banorët vazhdojnë ende të mbajnë të blokuar njërën anë të rrugës. Ndërko që ana tjetër është thuajse e lirë për lëvizjen e automjeteve. Duke që është drejt fundit edhe kjo protest, Abi Osman, nuk e di nëse ke informacione për këtë, do të vjojtë zgjasja koma, po shojnë banorët të cilët janë lërguar nga rruga dhe disa për tyre po lërgohen. Banorët duke që po lëvizin për dhe duke lajmëruar kështu fundin e kësaj proteste. Por do shohim më konkretisht se çfarë do të ndodhë, duke qenë se ende vazhdon të jetë mbyllur njëra anë e rrugës. Duket se ka një komunikim mes banorëve dhe forcave të policisë, ndryshe nga pak minuta më parë ku të irrituar ata nuk kërkonin që
as të flisin me ta dhe as t'i preknin për t'i postuar për në mënyrë që ky aksërgor të bëjë aksesueshëm. Besoj unë edhe ata do të mund të largohen për të zhbukuar këtë aksërgor që ka më shumë se sa 60 minuta i cili është tani më në njërin aks të ti, në njërin katë të ti i blokuar, i pa aksesueshëm. Nu mă pamit